Përshëndetje nxënës të klasës 11. Do të jemi sërish së bashku në orën e gjeografisë për t'u njohur me të tjera informacione në lidhje me rajonin juglindor. Tema me cilën do t'ju prezantoj sot titullohet Trashëgimia natyrore dhe ajo kulturore e rajonit juglindor dhe ekonomia e tij. Njemi fillimisht me rezultatet e të nxënit. Në përfundim të kësaj ore mësimore, ju do të jeni të aftë të evidentoni potencialet natyrore që mundësojnë kushtet për zhvillimin ekonomik të rajonit juglindor, të analizoni sektorët ekonomik dhe peshën që secili prej tyre ka në ekonominë e rajonit, si dhe të vlerësoni trashëgimin natyrore dhe atë kulturore të rajonit juglindor. Provoni veten përmes këtyre pyetjeve. Përsërisni një uri të cilat i morëm në orën e mëparshme. Cilat janë dëshmit e popullimit të hershëm të rajonit juglindor? Cilët faktor kanë kushtëzuar dinamikën e popullimit të rajonit juglindor? Si paraqitet struktura e popullsisë sipas grup moshave? Çfarë nën kupton kjo për të ardhmen demografike të rajonit? Cilat janë vendbanimet me popullsi të pakicave kombëtare në këtë rajon? Jep shembuj. Si dhe përse dallohen dy vendbanimet kryesore të rajonit juglindor, Korça dhe Pogradeci? Do të vijojmë tani me trashëgimin kulturore dhe atë natyrore të rajonit. Rajoni juglindor është mjaft i pasur për sa i përket formave të relievit, rrjedhjeve të rrëmbyeshme ujore, liçeneve të thella me origjinë tektonike karstike, lartësisë së madhe mbi nivelin e detit, klimës tipike kontinentale dhe pasurisë së madhe të botës së gjallë. Të gjitha këto përbëjnë vlera natyrore të cilat shndrohen në potenciale për zhvillimin ekonomik të rajonit. Rajoni nuk ka vetëm pasuri natyrore, në këtë rajon hasen edhe pasuri të shumta kulturore, të cilat janë kryefjala e trashëgimisë kulturore të rajonit. Trashëgimia kulturore e këtij rajoni përfaqësohet nga një numër i madh objektesh me karakter historik, arkeologjik, arsimor dhe fetar. Gjithashtu ato ndërthuren me traditën e mikpritjes, muzikën karakteristike dhe gatimet tradicionale, duke e shndruar rajonin juglindor në një vend i cili ofron turizëm për gjatë gjithë vitit. Ndër qendrat urbane më të vizitueshme dallon qyteti i Korçës me aktivitetet e shumta kulturore, karnavalet, panairin e qeramikës, festën e birrës Korça, simpoziumin e skulpturës që zhvillohet çdo vit në parkun Rinia e shumë e shumë ngjarje të tjera të cilat tërheqin vizitor brenda dhe jashtë Shqipërisë. Përpos zonave urbane dallojnë edhe zonat rurale. Përmendim qendrën e Voskopojës, e cila me numrin e konsiderueshëm të kishave dhe të manastireve të cilat i përkasin periudhës bizantine dhe me klimën tipike kontinentale tërheq vizitor për gjatë gjithë vitit, ndërsa nga krau tjetër janë vendbanimet arkeologjike të Kamenicës dhe Barçit, ku janë bërë zbulimet të varrezave tumulare, të cilat gjithashtu janë një atraksion turistik për të gjithë ata personat cilët janë të dhënë pas historisë dhe pas arkeologjisë. Për të kaluar më pas te trashëgimia natyrore, e cila në këtë territor është mjaft e pasur, edhe për faktin se ndërthurja e elementëve të relievit me ato klimatik apo me llojet e botës së gjallë, ka çuar në krijimin e peizazheve natyrore me vlera unike, një pjesë e të cilave është përfshirë edhe në rrjetin e zonave të mbrojtura. Le t'i hedhim një sy së bashku. Në këtë rajon e hasim dy parqe kombëtare, Bredhin e Drenovës dhe Prespën, të cilat ndodhen që të dy në bashkinë e Korçës, ndërkohë që takohen në këtë territor 7 rezervate natyrore të menaxhuara, mes të tjerave përmendim Prespën, Cangonjin, Gërmenjshe, Legur, Polisin, Stravajn e të tjerë, të shpërndara në bashkitë Korçë, Devoll, Kolonjë dhe Librazhë. Hasen përpos tyre edhe dy peizazhe të mbrojtura, të cilat i gjejmë në Nikolicë dhe Pogradec, respektivisht në bashkitë Devoll dhe Pogradec, dhe në fund takohen edhe dy resurse të zonave të menaxhuara, më konkretisht Piskal Sheri dhe Guri i Nikës. Në imazhin që ndo ju prezentoj tani është një pamje e zonës
së mbrojtur të resurseve të menaxhuara, fiskal shëri, e shpallur me këtë status që prej viteve 90, ajo tërheqë vizitor të shumë të cilët i duhet të përgjigjen kritereve për mbrojtje e kësaj zone bazuar me legjislacionin përkatës. Do të kalojmë tani në zhvillimin ekonomik të rajonit Jugllindor dhe do të njemi me të dhënat ekonomike të sektorit të parë të saj. Ekonomia bujqësore nuk ka ruajtur një linjë në drejtim të zhvillimit ekonomik për gjatë viteve, sepse raporti që ka mbajtur në drejtim të këtij sektori bujqësia dhe blegtoria kanë ndryshuar në periudha të ndryshme kohore. Kështu, deri në vitin 1945, rolin kryesor në ekonominë bujqësore ka luajtur blegtoria. Për cilat arsye? Pikë së pari, gjithçka ka qenë lidhur me pamjaftueshmërinë e tokave bujqësore, për shkak se deri në këtë periudhë, pra deri në vitin 1945, si përfaqet e mëdha të kënetave, përmbytjet e lumenjve, si dhe mungesa e mekanikës bujqësore dhe plerave kimike, kishin sjell ngërç në zhvillimin e ekonomisë bujqësore, e cila ishte përqendruar vetëm në mbjelljen e sipërfaqes punueshme të këtij rajoni. Dorësa pas vitit 1945, me vendosjen e regjimit komunist, nisi puna edhe për tharjen e kënetës së Maliqit dhe rritjes së sipërfaqes së punueshme. Në këtë mënyrë u mundësua përfitimi tokave bujqësore, dhe më pas ndodhi edhe procesi i mekanizimit të bujqësisë. Në këtë mënyrë rajoni Jugllindor u shndrua në një nga rajonet më të rëndësishme ekonomike të vendit. Mirë po pas vitit 1945, gjithçka erdhi duke u përmirësuar në drejtim të ekonomisë bujqësore, duke rritur edhe sasinë dhe llojet e produkteve bujqësore që rriteshin në këtë territor, por pas vitit 1990, privatizimi i tokave dhe nevoja për të përshtatur me kërkesat e ekonomisë së tregut kanë nxitur zhvillimin e të gjitha degëve të ekonomisë bujqësore të këtij rajoni. Dhe sot ne kemi një zhvillim të këtyre degëve. Bujqësia e zhvilluar kryesisht në fushgropën e Korçës dhe në luginën e Devollit të sipër, me kultura të tilla si drithrat, dhe të cilat zënë 20% të sipërfaqeve fushore, dhe më pas vin foragjeret me 40% të sipërfaqeve në zonat e ulta. Ndërkohë që rajoni dallohet edhe për kultivimin e perimeve, kryesisht të qepëve, fasuleve, patateve në zonën Devoll Korç, si dhe të drurve frutor me mollët, dardhët, kumbullat dhe arrët në zonat kodrinore dhe malore të Korçës, Bilishtit, Librazhdit dhe Topogradecit. Ndërkohë që vreshtat janë kryesisht të përhapur në territorin e Devollit, Leskovikut dhe të Librazhdit. Për sa i përket blegtorisë, bletarisë dhe peshkimit, si në ndeg të ekonomisë bujqësore, që favorizohen nga prania e kullotave si ndimërore dhe verore, si përfaqet e mëdha pyjore dhe liqenet, ato janë të zhvilluara në disa drejtime. Kështu rajoni dallohet për mbashtimin e gjendve të bagtisë së imët, për rritjen e shpendëve, si dhe për rritjen e peshkut të kryesisht në Pogradec dhe në Pres. Ndërsa bletët janë të përhapura kryesisht në përmjet aktiviteteve familjare në Korç, Kolonjë dhe në Librazhd. Përsa i përket sektorit të dytë të ekonomisë, rajoni Jugllindor është kryesisht i mbështetur në rezervat e mëdha të mineraleve. Ky rajon karakterizohet nga rezervat të hekurit dhe të nikelit, me qendra të tilla si Përrenjas, Pishkash dhe Gurin e Kuq, ndërkohë që ka rezerva të konsiderueshme të bakrit në malësinë e Vithkuqit me vendburim kryesor Rehovën, hasin pasuri qymyrgurore në territorin e Alarupit, Lozhanit, mborje Drenovës dhe të Bezhanit, gjithashtu hasim edhe pasuri të kromit në vendburimet e Çervenakës dhe të Katjelit. Deri në vitin 1990, ky rajon në drejtimin kryesor të ekonomisë industriale kishte industrinë e nxjerrjes dhe pasurimit të hekur nikelit, kromit dhe qymyrgurit. Zhvillimin e industrisë së lehtë ushqimore, e cila kryesisht dominohej nga prodhimi tekstileve, mobiljeve, pijeve dhe sheqerit, si dhe në zhvillimin energjetikës, kryesisht duke shfrytëzuar termocentralet e Korçës dhe të Maliqit. Dhe gjithashtu zhvillohej në periudhën deri në 1990-ën edhe industria mekanike,
me uzinën e precizionit. Ndërsa pas vitit 1990, duke qenë se teknologjia ishte shumë e vjetëruar dhe prodhimi nuk përshtatej me kërkesën e ekonomisë së tregut, prioritetet e ekonomisë industriale të rajonit juglindor ndryshojnë. Kështu sot, rajoni juglindor në drejtim të sektorit industrial është angazhuar në zhvillimin e industrisë së lehtë dhe atë ushqimore, kryesisht përmes ndërmarrjeve fasone, përmes fabrikave të prodhimit të verës dhe të pijeve të tjera alkolike, përmes fabrikave dhe punishteve për përpunimin e produkteve bujqësore dhe blegtorale e të tjera. Ndërkohë që industria e përpunimit të drurit përfaqësohet me përpunimin e lëndës drusore në stabilimentet e ngritura në malësitë e këtij rajoni, kryesisht në zonën e malësisë Gor-Opar, në malësinë e Mokrës, në pllajën e Kolonjës e të tjera. Ndërsa industria e materialeve të ndërtimit mbështetet në nxjerrjen dhe përpunimin e gurit gëlqëror algjëror. Algjëror përmendim këtu mermeret e zonës së Polenës, dhe nga ana tjetër edhe rërat kuarcore të cilat hasen në territorin e Devollit. Përpos tyre në këtë territor haset edhe prodhimi i tullave me fabrikën që ndodhet në qytetin e Korçës. Në këtë mënyrë, sektori i dytë i ekonomisë e ka zgjedhur në një farë mënyrë rrugën e tij dhe luan një rol të rëndësishëm në zhvillimin e ekonomisë së këtij rajoni. Për të kaluar të sektori tretë i ekonomisë, ky përfaqësohet me degë të tilla si turizmi dhe shërbimet, tregtia, artizanati dhe transporti. Përsa i përket turizmit dhe shërbimeve, ato janë dy degë të favorizuara nga pasuritë shumëta natyrore dhe nga një trashëgimi e pasur kulturore që ky rajon ka. Siç e përmendëm edhe në fillim të këtij mësimi, rajoni juglindor pret turist në çdo periudhë të vitit dhe për këtë arsye turizmi dhe shërbimet kanë njohur ritme të larta të zhvillimit vitet e fundit. Për zhvillimin e turizmit dallohet Pogradeci me turizmin liqenor, dallohet Dardha me turizmin malor dhe atë kulturor dhe Voskopoja po për të njëjtin lloj turizëm, turizëm malor dhe atë kulturor. Ndërkohë që dallohet gjithashtu edhe qyteti i Korçës për vlerat e jashtëzakonshme që ky qytet ka, për të cilat kemi folur edhe në temën e mëparshme. Ndërkohë që përpos Korçës rol të rëndësishëm luajnë edhe një sër qendrash të tjera me karakter historik dhe arkeologjik në të gjithë zonën e rajonit juglindor, të cilët thrasin turist përgjatë gjithë vitit, si brenda edhe jashtë Shqipërisë. Tregtia është një sektor i rëndësishëm i këtij rajoni, sepse punëson një pjesë të konsiderueshme të banorëve. Ajo është përgjithsisht e zhvilluar dhe e përqendruar në qendrat urbane të rajonit, ku dallohet më së tepërmi kontributi që jep Korça dhe Pogradeci në drejtim të zhvillimit të tregtisë. Artizanati është i përfaqësuar nga përpunimi i drurit, metalit, argjiles, leshit dhe gurit dekorativ, kryesisht i zhvilluar në qendrat turistike të këtij rajoni. Ndërsa për sa i përket transportit, si një sektor i rëndësishëm ekonomik, edhe për shkak të pozicionit gjeografik dhe pranisë disa pikave të kalimit drejt shteteve fqinje, ky rajon merr prioritet dhe është fokusuar një pjesë e mirë e investimeve në drejtim të transportit kryesisht automobilistik, të cilat kanë çuar në përmirësimin e infrastrukturës rrugore këto vitet e fundit. Ndërsa transporti hekurëdor, i cili dikur ishte funksional, sot ka nevojë për investime për të rivënë sërish në punë, sidoqoftë projektet janë shpresdhënse që prej vitit 2018 është propozuar një projekt i iniciuar nga Komisioni Evropian i cili synon në rehabilitimin e hekurudhës Pogradec-Durrës me qëllim që ta bëjë atë funksionale dhe ta lidh jo vetëm Pogradecin me Bregdetin shqiptar, por të mundësoj më pas edhe një kalim drejt Maqedonisë, Greqisë dhe pse jo edhe lidhje me shtetin Bullgar për të dalë më pas në Detin e Zi. Nëse kjo do të realizohet, sigurisht që kalimi i mallrave dhe i njerëzve do të jetë më i shpejtë dhe kjo do të zhvillojë më tepër ekonominë e këtij rajoni. Le të shpresojmë që në të ardhmen këto projekte, këto plane të bëhen realitet. Ky ishte mësimi për sot, tani radhën e keni ju të punoni me tekstin në faqet 167-169. Ju lutem, lexoni me kujdes dhe nëse do të keni paqartësi apo pyetje, mos hezitoni të më kontaktoni. Bashk do të takohemi në orën pasardhëse, deri atëherë qëndroni të sigurt. Miro takofshim.